Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues, ju përshëndesim nga studio e Radio Maris këtu në Prishtinë dhe ju ftojmë që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e diel, java e 29 gjatë vitit liturgjik, cikli C. Psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hy më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Krijues jam shuar i sendeve, që mëson natën e ditën dhe jep kohët e kohëve të lehtësosh mërzin. Ushton tellali i ditës, përgjuesi i natës së thellë, drita e natës udhëtarëve, që ndon natën prej nate. Këtej ylli i fortë i dritës e ndan qiellin nga mjegulla, këtej mbar turma e shtektarëve, braktis udhët e dëmshme. Këtej mbledh fuqit varkari, zbuten shtigjet e detit. Këtej ai më shkëmb të kishës, shlyen fajin me anë të këngës. Jezus shiko të lëkundurit e duke parë në ndreq, bien po të shikosh gabimet e me lot shlyhet faji. Ti dritë shndriti shqisat, dëvo gjumin e mendjes, zëri ynë të madhëroft, ty të blatojmë premtimet. Ty o Krisht mbreti më i drejti, e ty atë të qoftë lavdia, me shpirtin ngushëllues, ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë. Qysh në agim të kërkoj o Zot, bëj që unë ta shoh fuqinë dhe lavdin tënde. Aleluja. Psalmi 63, shpirti i jetshëm për hyin. O hy, hyji im jeti, qysh në agim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishim, si toka e shkret e that e pa ujë. Kështu erdha në shenjtërorën tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdin tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia, do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bën ndihma ime, prandaj do të prohoras nën hije në krahëve të tu. Shpirti im unë mbështet në ty, e djathta jote më merr përdore. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qysh në agim të kërkoj o Zot, bëj që unë ta shoh fuqinë dhe lavdin tënde. Aleluja. Antifona e dytë. Në zjarë një zëri, 3 djelmoshat këndonin, qoftë bekuar Zoti, aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet, kapitulli 3, rreshtat 57 deri 88. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Lavdërojeni hyjin ton të gjithë shërbëtorët e tij, thot libri i Zbulesës, kapitulli 19:5. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujërat që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarë e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Ves e brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin.
Toka e bekovë Zotin, lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. bekojeni o male e kodra Zotin, Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. dete e lumenj, bekojeni Zotin, Bekojeni burime Zotin. përbindësh e gjithë shka lëviz në ujra, bekojeni Zotin, Të gjithë shpendet e qiellit, bekojeni Zotin. kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin, Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. bekoje o Izrael Zotin, Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. priftërin të Zotit, bekojeni Zotin, Shërptorët e Zotit, bekojeni Zotin. shpirtra e frymtë të drejtve, bekojeni Zotin, Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin, Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. të bekojmë atin e birin e shpirtin shenjt, Ta lavdojmë e ta madhërojmë në shekuj. i bekuar jeti o Zot në kupën qiellore, I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. në zjarë një zëri, tre djelmoshat këndonin, qoftë bekuar Zoti, aleluja. Antifona e tretë. Le të galdojnë bijtë e kishës për mbretin e tyre, aleluja. Psalmi 149, festa e miqve të Zotit. Bijtë e kishës, bijtë e popullit të ri, le të galdojnë në mbretërinë e tyre që është Krishti, pa thënë Esishio. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve, le t'i gëzohet Izraeli krijuesi të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle. Le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet. Të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy teshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për të dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Le të galdojnë bijtë e kishës për mbretin e tyre, aleluja. Leximi i shkurtër nga libri i zbulesës, kapitulli 7. Shpëtimi i përket hyjit ton që rri në fronë dhe qengjit. Amen. Bekim e lavdi, dije e falënderim, nder pushtet dhe fuqi hyjit ton në shekuj të shekujve. Amen. Përgjigja e shkurtër. O Krisht, bir i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që rri në të djathtën e Atit, Ki mëshirë për ne. lavdi Atit e birit e shpirtit shenjtë. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Zoti do të bëjë të drejtën të zgjedhurve të tij, që ditë e natë e thërasin në ndihmë. Kënga Zakaris sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli 1, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyji i Izraelit, Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. ai e ngriti shpëtimtarin ton, Në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë,
E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur rrudhët, për ta dhënë në dieni popullin e tij. se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tija, Në sajë të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes, lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti do të bëjë të drejtën të zgjedhurve të tij, që ditë e natë e thërrasin në ndihmë. Lutjet e besimtarve. Ta lavdërojmë Krishtin Zot, ai është dita jonë dhe dielli ynë që shndrit çdo njeri dhe që s'perëndon. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. O krijuesi i botës, ne e përkujtojmë ringjalljen tënde. Dhe me falënderim po e pranojmë këtë ditë që na e dhuroi mirësia jote. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Le të na mësoj sot shpirti yt i mirë ta zbatojmë vullnetin tënd. Dhe urtia jote le të na udhëheq përgjithmonë. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Bëj që të marrim pjesë me fe të gjallë në mbledhjen e popullit tënd. Në tryezën e fjalës sate dhe të trupit tënd. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Kisha jote le të lavdëroj, o Zot. Dhe të falenderoj për bamirësitë tua të pamasa. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Ati ynë që je në qiell, u shëjtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj i gjithëpushtetshëm dhe jam shuar, bëj që gjithmonë ta kryejmë me përkushtim vullnesën tënde dhe ti shërbejmë madhërisë sate me zemër të sinqertë, nëpër Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjtë hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin. Të dashur dëgjues, patët mundësi që së bashku me ne të lusmi lutjen e mëngjesit. Me ju lutën Unora dhe Adelina. E ne të dashur dëgjues ju ftojmë të vazhdoni që ndroni me programet tona të radhës të Radio Marisë së Kosovës, një zë i krishtër në shtëpinë tënde. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.